Duke u përgjigjur interesit të mediave, presidenti Ilir Meta foli përsëri për procesin e zgjedhjes së presidentit të ri, pas dështimit të dy randë të para. Meta tha se parlamenti i dimir detyrimit kushtetuese. Në besoj se parlamenti i di detyrimet e tij dhe do ta përmbushim me përgjegjësi maksimale brenda kohës durë të detyrim kushtetues. Për të zgjedhur një president me 84 vota, siç u zgjodhët ju 5 vite më parë. Mos i ulë 3 vota me 87, me gjithatë nuk është kjo më e rëndësishme. Unë besoj se parlamenti do të bëjë punën e ti, edhe unë do vazhdoj të bëjë punë time me shumë përkushtim dhe i në 24 korik. I pyetës në Berishën, a do bëjë opozitë më të fort për Ballaramës, presidenti Meta tha opozitë me mija shqiptarë të ndeshëm dhe bashkimi tyre. Mendoj se opozita më e mirë ndaj gjithë janë shqiptarët e ndershëm, ata thjesht kanë nevojë për të bashkuar dhe për të çuar përpara vendit.